Mirdita, ju informojmë rreth situatës së COVID-19 në 24 orët e fundit në vendin tonë. Në 24 orët e fundit, një 85-vjeçare nga Tirana ka humbur jetën në spitalin infektiv, e konfirmuar me COVID-19 dhe disa sëmundje bashkëshoqëruese. Deri më sot, 34 qytetarë nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor. Vijon të ketë shtrime të reja në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 27 pacientë, 6 në terapi intensive, njëri prej tyre i intubuar. Ndërkohë në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik kanë vijuar testimet për raste të dyshuara me COVID-19 dhe vazhdon puna intensive epidemiologëve në terren për gjurmimin e rasteve. Në 24 orët e fundit janë kryer 253 testime, nga të cilët janë konfirmuar 20 raste pozitive, përkatësisht 10 në Tiranë, 3 në Shkodër, 3 në Kruj, 2 në Durrës, 2 në Tropoj. Rastet e identifikuara në 24 orët e fundit janë kontakte familjare të disa rasteve të reja në proces hetimi. Aktualisht kemi një personel shëndetësor të ri infektuar, pas thuajse 3 muajsh infektuar për herë të dytë si kontakt familjar. Gjendja e tij shëndetësore paraqitet e stabilizuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 15 qytetarë, duke çuar numrin total të tyre në 925. Nga fillimi i epidemisë deri më tani janë kryer mbi 18.000 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1232 raste. Në vendin ton janë 273 raste aktive me COVID-19, rreth 70% të cilve janë në Tiranë. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju fton dhe njëherë të jeni të kujdesshëm në ruajtjen e distancimit fizik me njëri tjetrin, ruajtjen e higjienës personale, evitimin e kontakteve, shtrëngimit të duarve, si dhe evitimin e grumbullimeve. Në rastin e shfaqjes së shenjave klinike të ngjashme me COVID-19, lutemi telefononi në numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Për informacione të tjera ose këshillim psikologjik, keni në dispozicion linjën e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.